Vetura sonte shkon për Alita Filaj! Urime qesa e gëzosh. Kompania e mirënjohur Kastrati Center në pikën e saj në Suharek, përveç Malishevës, ditëlindjen e ka festuar me një super spektakël përmes lojës së madhe shpërblyese, ku janë shpërndarë qindra shpërblime. Ndërsa, premio kryesore ka qenë vetura Renault Clio. Fituesi fatlumi i shpërblimit kryesor ishte Ali Tafaj, i cili ndjehet tejet i lumtur që pati fatin të jetë fituesi kryesor i lojës së madhe shpërblyese. Urime edhe një herë. Faleminderit për gjithëve. Gjithë ne kum lujt, edhe do të luj, edhe i falenderoj Kastratin për këtë shpërblim që më kanë dhuru sot. Urime. E, besoj që kena me pas edhe në vitet në vazhdim super dhurata, vazhdoni me qenë pjesë e Kastratit. E krejt që më ka met mu tash është bazit Ali mi adhon çelësat. Urime që çelësat. Faleminderit shumë. Prej 100 euro. Ndryshe, për fitues të lojës së madhe shpërblyese, edhe atë shpërblimeve me vlerë, janë qindra konsumator besnik të Kastrati Center.